e dhomës erdhi këtë fundjavë në një shfaqje të veçantë në katedralen ortodokse në Tiranë. Nga Rusia, dy kore të njohur kanë interpretuar këngë klasike dhe fetare. Themeluar në vitin 1980, kori klasik ka fitues në shumë kompeticione botror dhe në shfaqjen e tyre me vepra të njohura. Kori i dhomës i konservatorit të Moskës solli repertore atmosferë tjetër që rëmbeu duar trokitjet e publikut kryeqytetas.